Parimisht, unë mund të them si avokat që çdo politikan, çdo qytetar i cili ka një çështje në tim, apo parimisht ka llogari me drejtësinë, duhet të toë, duhet gjykohet, duhet të bëjë mbrojtjen e tij, duhet i respektohen gjithë drejtat dhe liritë themelore të njeriu. Të them këto sepse ky proces duke parë nga fillimi, nga momenti i arrestimit, kuptohet që ka diçka, ka shkuar me një formë e cila nuk është normale, nuk është ligjore. Flas këtu për çdo qytetar, jo vetëm për mënyrën se si është arrestuar zoti Meta, por nëse nuk është ligjore, ku është cenuar pjesa e ligjit? Mënyra, nëse marrim në momentin e arrestimit, mënyra e zbatimit të një vendimi gjykate nga ana e forcave të policisë ose forcave operacionale, nuk e di se kush e ka zbatuar atë urdhër, duket pak ose shumë i egzageruar, duket brutal deri diku, duke parë dhe reagimin e policisë mbrapa, e cila justifikonte mos dorëzimin vullnetar të zotit Meta ose reagimin e tij. Po, thuhet që ka kundërshtuar edhe me forcë dhe ka lëshuar disa fjalë të papërshtatshme ndaj personave që kanë shkuar drejt. Nuk e justifikon atë lloj dhune. Është goditur pas koke e redi nëse të pak të lejshë thuhet? Nëse duhet nga video po, unë nuk e di se duhet të thot policia shtetit të pjesë. Kuptohet që nëse një qytetari të thjesht, pra nuk po marrim vetëm zotin Meta në këtë rast, i shkohet me maska, me uniform, besoj se çdo kush do kundërshtoj, parimisht. Pastaj detajet, nëse është duke u zbatuar një vendim gjykate, nëse i është prezantuar dhe i është treguar vendimi gjykatës, ose i thonë që duhet të të shoqërojmë si punojnë policia në një ambient tjetër, kjo është diskutim që ne s'mund ta dim se është bërë aty në vend. Por mënyra se si policia shtetit, e cila i ka të gjitha mekanizmat për të ndaluar një ish president, ish kryeministër, ish kryetar kuvendi dhe shumë funksione tjera të larta, duhet ishte tjetër dhe jo kjo që pa. Ne mund ta duam, mund ta urrejmë zotin Meta, por kjo nuk ka rëndësi për ngjarjen. Flasim se si duhet i respektohen liritë dhe drejtat themelore çdo qytetari. Pra mlefi jon, mënyra se si mund të thon disa individ ose zëra publik që zoti Meta ka mëkatet e veta, po çdo person në Shqipëri besoj ose kudo ka mëkatet e veta dhe duhet ti respektohen disa drejta dhe liritë themelore të njerëzit. Aty është thënë, nëse ke ndjekur Redi vetëm që e cek edhe këtë, drejtësia dhe ligji është i barabartë për gjithë. Pse zoti Meta duhet ti të jetë më i privilegjuar? Pak të kanë qenë diskutimet më thella me që jemi këtu në drejtësi. Po të vimë në detaje, se nuk e di, besoj është dhe interesi qytetarve, aksioni policisë në atë lloj forme bëhet kundër kriminalëve të rrezikshëm ose krimit të organizuar i cili lëvizi armatosur, ka dihet që ka kryer dhunë ose vrasje me armë dhe është i gatshëm të ta ribëj duke qëlluar me armë në drejtim të organeve policisë. Dhe ai lloj arrestimi është idenë vetëm për këtë lloj skene, për këtë lloj skenari. Zoti Meta ishte i paarmatosur, shoqëruesit ishte i paarmatosur, nuk ishte njerëz tjerë që mund të ishin marrë. Ishte duke lëvizur qytetar i lirë dhe kishte bërë një distancë shumë gjatë nga Kosova në Shqipëri, pra nga Morina të paktën kur është kufiri shqiptar dhe deri në Tiranë. Dhe do shkonte në një konferencë për mediat në orën 13:40, pak më përpara. Pra, gjithë itinerari ishte i ditur, i bëri i ditur, gjë që ishte lehtësisht e thjeshtë për policinë e shtetit për të ndaluar në një ambient tjetër, ku mund të shoqërohej nga persona me uniform të policisë, nga zyrtarë të policisë, dhe do kishte kaluar pa incidente gjithë historia. Kjo lloj mënyre demonstrimi, pse e them të, është e problematike për Shqipërinë, sepse ne jemi vend tranzicion. Dhe mënyra ajo mënyrë arrestimi tregon që Shqipëria i jep konotacione politike dhe një rasti të drejtësisë, sepse thash zoti Meta do shkoj nesër do përballet me drejtësinë për akuzat për cilën i kanë vënë. Por dhënia e ngjyrimit politik nga ana e policisë, duke dhënë një mesazh mbas edhe për njerëz të tjerë, për politikanë të tjerë, do të thotë që ne të marrim të treqim dhe të fusim në burg, gjë që nuk është e mirë për demokracinë shqiptare, nuk është e mirë për lirinë e drejtat themelore të njeriu. Nuk është e mirë për ata të cilët e shohin ndërkombëtarët, të cilët e shohin atë mënyrë arrestimi. Nuk janë arrestuar ashtu diktatorë njerëz të tjerë, të cilët kanë kryer krime shtetërore, krime kundër njerëzimit. Pra, ne, si popull, përveç se duhet vendosim të vënë drejtësinë, që është e padiskutueshme, duhet respektojmë dhe këto liri dhe drejta të cilat na i garanton kushtetuta. Kjo mënyrë ka qenë e gabuar. Tani mbrojtja, pjesa tjetër, se si do përballet zoti Meta me akuza. Unë kam parë një pjesë të akuzave, janë akuza të rënda, duke filluar nga korrupsioni pasiv dhe pastrimi produkteve veprës penale, gjë që është janë
akuza me marsh dënimi goxhat lart, problematika që mendoj unë që duhet të evidentohet nga mbrojtja e Zotit Meta apo nga avokat tjerë cilët merren me këtë çështje, është nëse përputhet pjesa relatimit që ka kryer SPAK, se ne kemi marrë një dokument i cili është relatuar një fabul, ku tregon historinë, ngjarje, mënyra se si ka vepruar Zoti Meta, Monika Kryemadhi e personazhe të tjerë të dosjes, por unë nuk kam parë element të provave të bashkëlidhur këtyre ngjarjeve. Pra, nëse kemi lidhje me dokumenta shkresor, dokumenta të tjerë, mbase shkencor, zakonisht bën publike nga SPAK, redhja apo varet nga në përgjithësi në këtë fazë hetimi nuk bëhen publike. Bilemi SPAK-u ka pas raste kur ka filluar hetim për dekonspirim, kur kemi pasur prova të dala nga për çështje të ndryshme. Dhe në këtë rast doli një material i gjatë. Ky ishte çuditshëm deri diku. Për SPAK-un, por gjithsesi, duke parë materiali, ku ne kemi mundësi të diskutojmë, kjo do jetë një situatë në vazhdimësi që ne nuk e bëjmë dot krasimin prova me relatimin që ka bërë SPAK-u. Këtë mund të bëjmë vetëm ata cilët kanë akses drejt për drejt në dosje. Pra nëse flasim për një pagesë që është bërë diku jashtë shtetit, ne nuk i kemi të dhënat që mund të flasim drejt për drejt për atë pjesë. Kjo do jetë përballja e Zotit Meta me drejtsinë.